Naimi Drizi, 55 vjeçari nga Ferizaj, i cili ishte raportuar i zhdukur që nga mbrëmja e sejtës, është gjetur sot pa shenja jetë nga policia e Kosovës. Ai është gjetur brenda veturës në fushat afër fshatit Bublak të Ferizajt. Policia bëri të ditur se në bazë të hetimeve të para, nuk është vrejtur ndonjë shenjë dhune në trupin e viktimës. Pas verifikimit të trupit të pajet është vërtetuar se kemi të bëjmë me personin e njëjt, i cili një ditë më parë nga antarët e familjes është raportuar në polici si person i zhdukur. Në bazë të hetimeve preliminare të njësive policore dhe ekipeve të Institutit të Mjekësisë Ligjore, nuk është vërejtur ndonjë shenjë dhune në trupin e personit të pajet, i cili është dërguar për obduksion. Vajza e tij, Djela Idrizi, ka treguar për atë vend se si baba i saj ishte larguar nga shtëpia. Hera fundit kur ka qenë shpe, u kanë 12:27, ka ardhë, i ka thonë mamit nuk jam mirë diçka, me shnet, edhe mami të me thonë ka ngjesh pak ashtu, për me bëmë uni ma mirë, mande i ka mendu që ka shku në punë, se qa dit ka pas mu lajmëru tek puna vetë. Rasti do të hetohet me tutje nga sektori i hetimeve rajonale të policisë në Ferizaj.